Thjesht atë çka u paralajmërua dhe realisht jam e keq ardhur që edhe në një ditë si sot, duke parë atë që ju transmetuar asgjë më shumë, duhet të kujtojmë që nuk e kemi luksin të sillemi në atë lloj mënyre. Zonja Fico, është kjo gjendja ose situata më e vështirë, faza më e vështirë e COVID-19 që nga nisja në mars të vitit të kaluar dhe pyetja që mund na shkojë në mendje gjithëve duke parë këto shifra është çfarë na pret në vijim? Unë di të them këtë që për herë të parë ne kemi kaluar në skenarin e dytë, i cili është hapja e spitaleve rajonale. Pra kjo flet për një numër të shtuar të rasteve të rënda dhe përjedhoj edhe humbjeve të jetës. Ajo që kemi parë javës që shkoi, duke bërë analizën dyjavore, ka një rënje të pozitivitetit, por më lejoni se duket si teori, por nuk është as pak teori. Këto numrat midis atyre që infektohen, atyre që shtrohen në spital, atyre që bëjnë raste të rënda dhe atyre të cilët humbasin jetën, vinë njëra pas tjetrës. Pra, edhe kur fillon të shikosh një lehtësim të numrave pozitiv, vazhdon ta vuash ngarkesën spitalore. Pa diskutim, kjo është hera e parë që nga fillimi i pandemisë që kemi këtë numër të shtruarish nëpër spitale. Po të mos harojmë që përkon njëherëzi edhe me periudhën stinore, të mos gënjehemi nga këto ditë të bukura me diell, por ne jemi në periudhën vjeshdimër dhe koronavirusi, si një virus respirator, e ka kohën e vet të lulëzimit, do thosha në thonjza, në këtë periudhë ku ka edhe hyrje brenda, ku ka edhe ambiente të cilat prerosen mirë e kështu me radhë. Zonja Fico, pse ka një vonesë kaq të madhe në marrjen e përgjigjeve për mutacionet e reja të koronavirusit, mostrat e pacientëve pra të cilët ju i keni dërguar në laboratorin e Londrës, Berlinit apo edhe në vende të tjera, sepse edhe në komunikimin tjetër që kemi patur së bashku rreth 3 javë ose 4 javë më parë, ju tha që i keni dërguar mostrat, pra pse rreth një muaj për të marrë përgjigjen dhe si përkthehet kjo pastaj në pasoja për persona të cilët me 3 javë diferencë edhe mund ta kalojnë koronavirusin? Jo, kjo nuk ka lidhje me gjendjen e personave, kjo ka të bëjë më tepër për të kuptuar nga pikpamja e shkencës, le të themi, çfarë shtamë qarkulluese ka. Unë kam thënë edhe një herë, e para të përgjigjem pyetjes tuaj, që jo më larg se sot, ne kemi bërë një kërkesë zyrtare për të parë ku jemi me situatën e përgjigjeve, sepse siç ju kemi thënë, këto janë disa e para dërgojnë laboratorë referencë që nuk merr vetëm nga Shqipëria. Dhe ka kërkesë dhe ka radhë edhe aty pa diskutim. Vetë procedura zgjat goxha, shkon 7-10 deri në 2 javë. Morët një përgjigje për kërkesën tuaj që bëhet, zonja Fico? Jo, ne, domethënë, pavarësisht pyetjes tuaj, ky është edhe për ne një kuriozitet edhe pse kemi dyshim të arsyeshëm. Unë vazhdoj të insistoj sa herë më jepet mundësia për të komunikuar me publikun që me mutacion pa mutacion, çfarë duam ne, ose çfarë nuk po kuptojmë, ne nuk po kuptojmë që fasha moshore ka ndryshuar, që nuk po kuptojmë që kemi transmetueshmëri më të lartë, që ne po kemi raste të cilat vinë me vonesë dhe raste të moshave të reja, dedikuar ose jo virusit. Aja është në fund kjo pasojë infektimit dhe infektimi deri më sot. Çfarë mekanizmi ka përveç se mbajtjes distancës, vendosjes maskës, higjienizimin dhe adresimin e menjëhershëm të shenjave të mjeku i familjes, ose në raste të rëndesës, përdorimin e 127-ës si urgjencën, si numri unik i urgjencës kombëtare. Po kjo është shumë e rëndësishme. Është shumë herë më e rëndësishme se sa kur vjen ajo përgjigje. Sepse unë e kuptoj që ka një kuriozitet publik mbi të gjitha, është një ndjeshmëri e madhe e autoriteteve shëndetësore për të kuptuar dhe këtë lloj qarkullimi. Por nëse ty jap një paralele për 10 sekonda. Kjo nuk ndodh vetëm me SARS-CoV-2, edhe me gripin, por ne haruam si vjet gripin dhe edhe pse po vazhdojmë të testojmë, nuk po izolojmë dot grip. Jo se s'po izolojmë dot ne, por kjo është situata të paktën në Evropë. Po nga ana tjetër, edhe për gripin, për shembull, vjet, në fund të shkurtit, në fillim të marsit, ne kishim një shtam që ishte Victoria. Pra, ne këto na duan për të kuptuar klinikën versus lloj,
Po këtu problemi nuk është shkenca, këtu problemi më i rëndësishëm Po, është si të parandalojmë infeksionin dhe këtu duhet të fokusohemi të gjithë. e kuptoj. Se mund të bëjmë shkencë gjithë ditën, por numrat e njerëzve të humbur dhe jetëve të humbura, shiko, janë teje të rënda për secilin. E qartë. Zonja Fico, u habitëm jo pak të gjithë qytetarët, por edhe ndoshta kolegët gazetarë në momentin kur ju thatë që do të mbeten në fuqi masat pas 2 javësh që ishin vendosur pra karantinë nga ora 20 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit. Tani, një pyetje të drejtë për drejtë. Cili është skenari i radhës që ju keni menduar dhe a do të jetë nesër mbledhja e radhës e Komitetit Teknik të Ekspertëve siç kanë deklaruar kolegët tuaj për shkak të situatës së vështirë dhe sidomos viktimave që sollën ditët e fundit me një mesatare prej 20 jetësh të humbura në ditë? Për sa i përket radhës mbledhjes, ne edhe mbrëm në orën 20:00 kishim mbledhje. Kështu që nuk është ky problemi, problemi është Ku do të bëhen vlerësimi i publike, në shifrave. kuptimin mbledhja, ku Nëse- pastaj ju i bëni publike, kjo është ideja. Jo, dua të them që pa diskutim që është në 24 orë, në 24 në vëmendje. Po pse ja u thash këtë gjë, se nëse ju kujtohet në mbledhjen pas së cilit LSP pati një deklaratë për shtyp, ishte eksaktësisht një komunikim ku u tha nuk do të pritet vlerësimi 2 javor, siç bëhet kushtimisht, po do shikohet java që lan pas. Pse? Për të vetëm arsye sepse në 2 javorshin që u vlerësua java e dytë pati disa përmirësime. Tashti, përgjigja e pyetjes pse nuk ndryshuan masat është e thjeshtë. E para, këto është shumë vështirë të marrësh masa në të cilat për të cilat ti duhet të marrësh përsipër dhe Pasoja ekonomike, po. jo, Ndoshta. pasoja ekonomike për mua si mjekë vjen e 2-ta ose 13-ta, po përpara të gjithash do të thosha që së pari nuk mund marrësh mas pas mase, ndërkohë që ti kupton që një masë vetëm nuk e ndryshon problematikën. Së dyti, ne kemi thënë që ka një vështirësi në raport me marrjen e masave ekstreme, sepse është provuar tashmë, rasti fundri ishte mbledhja që bëri shoqata infeksionistëve të Greqisë që u drejtua qeverisë greke, duke i thënë që ne po shikojmë atë që nuk duam të shohim. Masë ekstreme në dalje ka një kërcim të infeksioneve. Dhe më e rëndësishme, dhe që duhet konsideruar sidomos për moshat e reja, është edhe shëndeti psikoemocional, i cili pa diskutim ka problematikat e veta në një kohë kaq të zgjatur e të mundimshme. Pra, që do të thotë është menduar fakti që në qoftë se po themi mbyllet më herët Shqipëria dhe mbyllen më herët baret, lokale, restorante, mund të ketë pasoja edhe tek të rinjt, zonja Fico, në këtë kuptim e keni? Jo, nuk e kam. Shëndeti psikoemocional i të rinjve nuk ka të bëj vetëm me klubet, në rast parë ka të bëj me shkollat. Kështu që mos harroni të gjitha këto masa. Shiko, nuk kemi pak masa në fuqinë. Problemi është a duam ti zbatojmë të masa, apo shto masa dhe mos zbato. Dhe këtu koncentrojmë fort që të gjithë. Që ta bëj pyetjen drejt për së drejti, nesër ose në komunikimin e radhës nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, do të mbyllemi nga ora 18, siç është folur një skenar edhe më herët nga ana e kolegëve tuaj zonja Fico, dhe mbi gjitha kur do të kemi skenarin e radhës që është shkollat të gjitha online, siç na deklaroi antari i komitetit zoti Koraqi para 2 ditësh këtu në Klan News. Po ju lutem me drejt për drejt siç jeni ju gjithmonë. Jo, nuk kam ndonjë ngërçun për të thënë të drejt për drejtat. Praktikisht nuk e kam ndjekur deklaratën e profesor Koraqit, po unë po të them praktikën, unë sot nuk e kam përgjigjen, po ta kem praktikën. Në këndvështrimin tuaj, nëse ju merret ose cili do të jetë mendimi dhe këshilla që ose vendimi që do të jepni nesër ju si antare me të drejta e këtij komiteti. Pra ju duhet sipas jush, jo sipas komitetit, po sipas zonjës Fico, duhet të mbyllemi më herët për shkak të masave dhe asaj se çfarë po ndodh në terren? Unë besoj asnjë masë e cila le të themi paralajmërohet dhe nuk zbatohet, nuk ka asnjë vlerë. Kjo është qasja ime. Nuk ka vlerë të marrësh masa dhe mos t'i zbatosh. Ndërkohë që siç u thash, nuk ne bëjmë debate, shikojmë opsione, por besoj që vendimarrja ka qenë ajo, masat kanë mbetur në fuqi, kemi një lloj selektiviteti në raport me mësimin online të shkollave, jeni shumë të sigurt që në momentin që dakordsohet një masë e cila është mbështetur nga element të gjithanshëm, në radhë të parë shëndeti dhe pastaj të gjitha të tjerat, do t'ju komunikohet. Po t'ju them të drejtën, ne bisedojmë si në të gjitha grupimet ku ka një përgjegjësi të veçantë,
me mendime secili, por në fund duhet të ketë një dakordësim që ju shërben gjitha. Por dhe një herë, dhe një herë, dhe një herë, dhe 100 herë. Ju lutem të gjitha. Jo vetëm se kemi fituar betejën, mos harroni që jemi akoma në dimër, vaksinimi po merr jetë. Çështja është ne deri tashti kemi vetëm një gjë në dorë, të zbatojmë masat, ju lutem. E qartë, ndërkohë nga ana tjetër flasim pak edhe për situatën e vaksinimit, pse duhet presim deri në daljen tjetër të komitetit për të marrë përgjigje nëse do të mbyllemi më herët. Zonja Fico, të hënën ose ditën e nesërme pritet të mbërrinë edhe 15.000 doza të tjera të kompanisë Pfizer, teksa brenda 2 javëve të para është deklaruar që edhe nga programi COVAX pra mund të marrin vaksina nga AstraZeneca. Kemi një datë zyrtare se kur mund të nisë vaksinimi masiv i popullatës, pra pa kategori të caktuara siç ishin bluzat e bardha apo moshat e treta? Shiko, kjo sasi që ju përmendët nuk e çel akoma derën për vaksinimin masiv, sepse vaksinimi masiv do të ti marrësh të gjitha fashat në radhë parë. Po. Kështu që unë di të them vetëm një gjë e shtuar e para një herë poshtë, vërtet nesër vjen sasia sipas kalendarit, brenda 10 ditëshit besoj unë do të vi rreth 14.400 doza të AstraZenecës nga instrumenti COVAX. Ka fjalë të mira për të për të shkuar në sasi të tjera dhe me AstraZeneca mbase në kontrata të drejtë për drejta, por duhet të presim të jemi të saktë për këtë gjë. Siç ju thash, me këto doza që kemi ne do bëjmë 2 gjëra kryesore. Së pari, me sasinë e AstraZenecës ne jemi më komod për të filluar në fashën 65 e poshtë me në disa kategori me smundjet bashkëshoqëruese që janë të vendosur ose përcaktuara edhe në planin kombëtar të vaksinimit pas rekomandimeve të Komitetit të Ekspertëve të Vaksinimit ose NAITAG-ut. Dhe së dyti, do vijojmë kësaj jave me trajnime të personelit shtesë si vaksinator. E kemi thënë që Shqipëria ka rreth 1.600 vaksinator dhe ndihmës vaksinator, po përpiqemi shumë fort që të akumulojmë ose të sjellim vaksinë dhe të, si të thua, ta marrim mbar dhe gjërë të gjithë këtë gjë. Po deri tani flasim kjo është situata. Ndërkohë, zonja Fico, nga ana tjetër, ne kemi diskutuar edhe në komunikime të tjera që kemi patur së bashku, nevojën për të marrë vaksina, cilat do qofshin ato pa i hyrë politikës dhe marrëdhënies që mund kemi ne me shtetin që i ka prodhuar, po për shembull, ne mund kishim ndjekur shembullin e Maqedonisë së Veriut apo edhe të Malit të Zi, edhe të Serbisë. Serbia ka një qasje proruse dhe ndoshta s'duhet merret si shembull, po të paktën Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi që i pranuan vaksinat edhe pse nuk është rekomanduar nga EMA për shembull vaksina ruse ose ajo kineze, teksa kemi edhe një vend të Bashkimit Evropian, siç është Hungaria, që pavarësisht se Agjencia Evropiane e Barnave nuk e ka minatuar vaksinën Sputnik 5, ajo e mori dhe e futi në popullatën e saj. Pra nëse është efektive, mund të ndjekim edhe ne këtë rrugë? Shiko, e pare punës njëherë se po diskutohet kjo historia e vaksinave, sigur vaksinat janë sheshit. Nuk janë sheshit vaksinat, as ato ruse dhe as ato kineze. Rusia në një farë mënyrë na e bëri ofertën, zonja Fico. Unë, e vetmja gjë që kam ndjekur, unë nuk kam parë dokument zyrtar, e mbase nuk është për nivelin tim për të parë të lloj dokumentash, për vetmja gjë që kam parë, ka qenë biseda mediatike e bërë në raport me shkëmbimet e ambasadës ruse. Kështu që nuk është e njëjta siç ishte me Pfizerin, ku JSHP-ja është edhe le temi palë që firmos kontratën. Ashtu si që është edhe gjithë praktika me COVAX Facility. Kështu që me të drejtën oferta të kësaj natyre, mbase në kanale diplomatike dhe qeveritare, ka përpjekje të forta me hapjen e dyerve për këto lloj çështjesh, po deri tashti unë personalisht nuk kam parë diçka të kësaj natyre. Pra nëse ka diçka të kësaj natyre, zonja Fico, që ti marrim hap pas hapi, nëse ka diçka të kësaj natyre, ne duhet ta kishim menduar seriozisht ofertën e bërë nga Rusia? Nëse ka diçka konkrete, zyrtare, me dokument, me brenda gjitha rregullave? E para e punës njërë nuk di që Rusia të ketë bërë një ofertë zyrtare të paktën që është deleguar poshtë tek autoritetet shëndetësore. Këtë nuk e di. Jam e sigur që po të kishte ndodhur dhe do të merreshe në shqyrtim edhe Instituti Shëndetit Publik për vlerën që ka në të gjithë
këtë gjë ose për peshën që mban do të ishte i ftuar. Deri më sot nuk e kam parë. Së dyti, e kam shpjeguar edhe herë tjetër. Vendosja, çështja e vaksinimit është një çështje shumë e rëndësishme. Dhe nuk bëhet e tillë vetëm për vaksinën e anti-Covid, por bëhet për të gjitha llojet e vaksinave. Vetë Instituti i Shëndetit Publik ka një program kombëtar vaksinimi i cili dhe shërben si sekretariat për këtë komitet që është i ekspertëve të vaksinimit. Dhe kur vjen puna për të marrë vaksina prodhime të tjera, qoftë edhe gripin. Po. NAICAG-u vendos kriteret e caktuara dhe t'ju them një gjë që mbase mund të konsiderohen si vendime strikte, por i kanë shërbyer tmerrsisht shumë procesit të vaksinimit, se në fund të ditës, vaksina është një element shumë i rëndësishëm dhe jetik. Dhe të mos harrojmë që siguria e vaksinës varet nga dy gjëra, nga vendi prodhues dhe nga dokumentacioni me cilin ajo pajishet pasi kalon rregullatorët strikt dhe listimin emergjent në disa raste të OBSH-s. Kështu që kjo ishte vendimarrja, tash edhe diçka tjetër. Për sa kohë kjo ka qenë vendimarrja dhe këtu janë bërë përpjekje me kontrata reale dhe pagesa reale, çështja ne nuk po kemi hall a do na vinë një vaksinë. Ne vaksinat sipas kategorive i kemi edhe kontraktuar edhe paguar. Problemi është i sigurosh ato në realitet. Për sa i përket të dyja vaksinave, qoftë rusës, qoftë kinesës, pa diskutim, janë vendet të cilat kanë eksperiencat e tyre, teknologji, askush, sidomos në 30 sekonda televizive, nuk mund të çbëj avantazhet ose dizavantazhet e tjerave. Po kjo ka qenë arsyeja. Dhe një gjë që është tejet e rëndësishme, siç ja u thash, ka pati një moment të Pfizerit i cili bllokoi pak lëvizjen, le të themi, dhe shpërndarjen e vaksinës, por unë besoj që të dyja kontratat dhe përpjekjet që po bëhen janë përpjekje marramendse, me thënë të drejtën, nga dita në ditë për siguruar sasi vaksinash, do na hapi shpejt mundësinë për ta bërë shumë herë më të gjerë vaksinimin. Dhe ne jemi gati me planin, me vaksinatorët, me trajnimet, zinxhirin e ftohtë. Tashmë ka shtrirje në përqendra që ju i keni reflektuar vetë, pa dashur unë t'i përmend. E kuptoj, po. Ne jemi gati sidomos për disa vaksina, siç është i tipit të Modernës ose AstraZenecas, që janë shumë herë më të kollajta për të punuar deri në nivel kapilar për nga pikpamja e ruajtjes së tyre, sepse për nga aplikimi nuk ka ndonjë çudi as Pfizer i vet. E kuptoj. Zonja Fico, faleminderit që gjetet kohën dhe që ndat me ne këndvështrimet tuaja për situatën Covid. Faleminderit për ftesën dhe ju lutem le të bashkëgëzanojmë për të t'ju sjell në vëmendje qytetarëve bashkarisht. Për sa kohë vaksina nuk është me tepri, për sa kohë virusi po bën atë çka po bën. Ne kemi në dorë që të mos lejojmë njerëzit tanë të dashur e përtej tyre që të shkojnë në spitale dhe me gjithë ato mbasin jetën. Zonja Fico, jo për replik në fund, po t'na kishit thënë që tani se kur do të mbyllemi nesër, po themi, në vendimin e komitetit, ndoshta qytetarët kanë më tepër kohë për të mësuar me vendimin e ri dhe për ta marrë vesh se cila do të jetë ora e re. Kështu që ju nuk na e thatë, prandaj bashkëgëzanimi. Zodiacaj nuk ka loj me shëndetin. Sigurisht, prandaj. Që nuk të duhet vendim komiteti nga sot në nesër për të kuptuar ato shifrat që ju i dhatë në fillim. Të gjithë e kuptojmë që është situatë delikate. Kemi vetë në dorë që të bëjmë ndryshimin për sa kohë na duhet sigurojmë dhe të bëjmë vaksinë. Faleminderit zonja Fico dhe do të jemi sërish në kontakt, shpresojmë për lajme të mira. Miru dëgjofshim. Patjetër, natë mirë. Natë mirë, ishim me kreun e ISHP-s, drejtoreshën Albana Fico, për të cilën folëm për situatën e shkaktuar nga pandemia COVID-19. Ajo tha që për orarin e ri të lëvizjes nuk do të ketë rëndësi asnjë mas nëse nuk respektohen masat, dhe nga ana tjetër me vaksina që vinë në mars nuk i hapet rruga vaksinimit masiv të popullsisë. Sigla dhe vijoj me të tjera informacione.
Do të flasim për të tjera informacione të rëndësishme për situatën e shkaktuar nga pandemia COVID-19. Ditën e nesërme ose të hënën vinë 15.000 doza të tjera nga kompania Pfizer në luftën që Shqipëria ka në përballjen me COVID-19. Teksa gjatë 2 javëve të para të muajit mars janë premtuar edhe doza të tjera, të cilat do të mbërrinë nga kompania AstraZeneca, sipas marrëveshjes së COVAX, ku bën pjesë edhe Shqipëria. Përshëndetje, si jeni? Kryeministri Rama tha se të hënën bërin 15.000 doza të tjera të prodhuara nga kompania Pfizer. Ndërkaq, brenda 2 javëve të para të marsit, COVAX ka